Ja, E, do bëj tjetra. E kemi parashikuar. 74, minimum e kemi parashikuar. I kena në kokë. Tani jam kurioz ku kemi Tirana ka çedu, na ka çeduar Tirana. Lezha, Shkodra. Jo, po mirë, le ato, unë po them nga këto minimumet na ka çeduar, na ka çeduar Tirana që na çedoi për pak vota, na ka çeduar edhe Dibra nga ato që parashikoj unë. Jo, Tirana dhe Fieri. Edhe Vlorën e ke vënë 9 aty. Tirana, prit, Tirana na ka çeduar Fieri. Edhe Vlorën e ke vënë 9. Tirana dhe Dibra, edhe ke Shkodra kemi marrë një palë. Nëse mirë. Ashtu do. Ha? Jo, do vem më mirë të. Do na bini në një kafe. mo. Ha? Apo s'ka kafe? Ha? E pi këtu? Jo, se kemi Jo, se ka. Po ja, ky bashkë. E pim kafe. E pim bashkë. Me që e Dhe ju e pitëm. Me që e pit na falni, s'po s'kemi ardhur në vonesë. E kam marrë këtu ja. Marrë tjetër. Kam marrë këtu se. Ka të mbrëm në Fier që do shkojnë kuqtë. Po jo, po e fjerë, po dhe atje. Edhe gati 4-5 herë, Edhe atje kur isha atje, jo po na thuaj, ku të them, është ekskluzive e kuqit. E ke dëgjuar kur thon këta, kur thon këta të mediave ekskluzive, ja filluan ata. Ah, E the, mbajte fjalën. Këtu ke kjo tavolinë ke qenë? Po. Ku që me, bashkova u që... Nuk keni qenë. Jo, s'kam qenë. Ka pasur tjetër në te. Po, ka qenë e ka dhe emrin ke piceta aty. e ka. Ajo lindi spontane, kjo gatuar që bashkë edhe janë estim që Po tashi ka ardhur në hotel zoti Kuçi, nga Kuç. Jetona pa midis tyre lumi bardhë, kjo është lapëri e sertë, ne për ty je. Mirë se erdhe, shef. Bravo, bravo. Kapetane bekuara, perëndia, si kalaja përnimane, rrofte qoftë, Lapëria. Shqipëria! Je i Ju madh, lum goja. shumë i madh. Ju lum goja. Je shumë i madh. Ja Vanjo, kismeti jot ky. Urdhëro. Ja dhe kismeti jot këtu. Ja dhe kismeti jot këtu. Për vete zoti Jo, lërë po lërë, jo, se zgjedh vetëm çfarë, ky është kismeti jot, ky është. Edhe sheqer, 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 Faleminderit zoti kryeministër. Paça. Mirë se keni ardhur në Kuq. Ju në harkun kohor të 5 vjetëve të fundit ju e keni vizituar 3 herë Kuqin. Për punët që kishit nisur dhe për para 4 vjetëve në këtë lokal, pikërisht në këtë vend, në këtë tavolinë, Ju keni nënshkruar fitoren e Partisë Socialiste, forcës më të madhe Jo, që drejton Shqipërinë. Jo, ne i quajmë kontrata e Kuçit. Memorandum e lartë. Memorandumi, po, bravo. Më fal edhe një herë. Ne e quajmë memorandumi i Kuçit. Sot përsëri Memorandum mirëkuptimi. Pas 4 vjetëve që ju vini nderoni fshatin tonë që keni ardhur. Si je? Fal, ta kërë që zonjat se... Si je? Suksese, suksese. Si je? Hallall të qoftë. Dhe mbarësia ju ka ndjekur në nënshkrimin e memorandumit të parë. Patjetër që kjo do jetë më domethënëse, sepse të gjithë njerëzit anembanë, jo vetëm këtu në Kuç e në Labëri, e kanë vlerësuar që vetëm Partia Socialiste me ju në krye është forca që në 2030-ën, pavarësisht Jo, më kam vlerësuar dhe gjë tjetër. Vetëm në Kuç, nga Kuçi mund të marrin vesh një gjë se nga mediat s'kuptojmë gjë fare. Hajde për të mira. Ju keni pasur një noter të zotin radhën e parë, jo si Latifin e Bufit, Ah. dhe kështu do të keni kisha, prapë, edhe, edhe sot, i nderuar, i nderuar, Kemi nga bregu. urojmë gjithë mirat. Hajde, gëzuar dhe një herë. Radhën e parë e ftove Basin se la më 73 74 Jo, bas ku vë unë. Jo, e ftove kështu vetëm nga ato. Tani t'ju them dy fjalë unë përpara se të bëjmë këtë, po nuk të lënë ata, më nuk të lënë, na morën përpara. Ua, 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 ai që më pa me inat, po ça ke me mua më bu? Ja, e shikoni, i vetmi që, ça ka ai me mua më? Thuaj që thuaj. Ore, ça ke me mua ti më? Ore, me inat shumë e ke sot me mua. Kemi histori të vjetër. Kemi histori të vjetër. Jo, dy gjëra kisha. E para ishte kënaqësi e madhe të vije nga kjo rruga në ato në atë luginën, bukuri e madhe. Edhe e dyta më vjen shumë mirë që fjalën e dhash edhe ja qendra po bëhet. Edhe tani duhet punuar, Vangjel, për ca edhe ishte bërë dhe një si bujtinë këtu lart. Po, duhet punuar një çik për ca bujtina më shumë. Edhe gëzuar dhe një herë ju paça. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, nderuar. Tani memorandum këtu do e bëjmë këtë. Po. Thanë mos më një kështu të bërë, bëjmë këtë tjetër. Këtu e kemi po. Këtu e kemi. Ta diskutojmë ashtu ashtu. Ha, këtu po, po, këtu. Ha, hapi, hapi çik këtë. Se do e vëri kornizë ai. Po, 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 normal. Do të mendojmë edhe për kornizën. Hapi pak. 5000 euro ka vajt vlera? Sa e ka vajt vlera sa? 5000? Ma kërkuan 5000 se dash. 5000 e kërkuar. As nuk çfarë tjetër. Ajo do jetë. Ajo do jetë. Si mund të isha për lekët po. Se dash. Ajo do jetë në atëre. Këtu jemi fillojmë. Këtu kemi aktualitetin. Kukësi Dibra të lëna ta më në Shkodra Mos na ngatroni ju. ore. Lezha Durrësi Tirana Elbasani Berat. Lemo tani. Fieri Vlora Berati Edhe Gjirokastra. Gjirokastra e Vangjelit. Rregull. Tani, këtu jemi 74. Apo jo? Ha? Këtu jemi 74. 74 nuk lëviz. Domethënë, Dysheme. Jo, dysheme, kjo nuk lëviz. Këto, këto nuk lëvizin më, janë të pa lëvizshme. Tani, këtu do kemi minimumin. Minimumin. Do vesh dy, domethënë. Minimum maksimum. Kjo është 74, po pra s'e vëra edhe atje. Kjo është aktualja. Do lëviz. Tani këtu kemi minimumin maksimumin. Tani minimumi është një në Dibër plus një në Shkodër plus një në Fier plus dhe një minut mo, një në Fier plus dhe një në Elbasan plus. Ky është minimumi 78. Nën 78 nuk bie Partia Socialiste. Fitore, fitore. Nën 78 nuk bie Partia Më shumë do marrë. Një minutë po tani. Po ne mund të vëmë sa të duam këtu se në dorë kemi, po puna është që puna është që kjo e nuk është as fall. 80. Jo, jo, as fall as lotari. Ura nga usi mos A dëgjo mua. Shalika i vura atje 80, vendosi atje. Po do më dëgjosh mua. Që të jemi të qartë bashkë. Se ky nuk është as eh, fall, as eh, as eh, lotari, është memorandum. E kupton? Si jemi këtu duke u tallur tani, se memorandumet janë për historinë. Si do ta bëj? Ta, ta bëj unë sa do ta bëj kote dhe pastaj ta bëj Muraj. Ti kem dhe emrat që kemi. Memorandum 2. Ah, Edhe në një dhe në një emër e duam ne fushë. çfarë emri? Po na kemi qenë këtu nesër dhe në parë se. Do ta bëjmë dhe firmosim atë, patjetër. Tani, këtu jemi tek minimumi. Tashi 78 është minimumi. Merr dhe një Tirana. Tani kalojmë tek çfarë do marrim plus kësaj. Domthon, Merr një çfarë Tirana. janë të një minutë o tani. Çfarë janë të mundshme plus kësaj? Është një në Kukës. Është e mundshme. Domethënë, kjo është 100%, ja. Këtu jemi me 50%. Dakor? 50%. Një në Kukës. Kemi Dakord, Flamur Noka që do një merret një në Shkodër, një minutë më një. Kemi një në Shkodër. Po. Një na ka ikë nga Korça ka. Kemi një tjetër në Dibër të mundshëm. Po. Kemi një në Lezhë. Kemi një në Durrës. Kemi dy në Tiranë. Kemi edhe një tjetër në Elbasan. Në Korçë nuk lëvizim. Rim të gjashta. Kemi edhe një tjetër në Fier. Kemi edhe një në Vlorë. Kjo, këto janë të mundshme me 50%. Ai bërës mund të jetë Atëre, 78, edhe një 79, edhe një 80, edhe një 81, edhe një 82, edhe një 83, edhe dy 84, edhe një 85, edhe një 86. Pse më ngatron unë? Jo, jo, ma të të Një minutë tash, një minutë. Edhe një herë. Po e ka vënë njëra vdekjen e kë. 78, edhe 2 80, edhe 2 82, edhe 2 84, edhe 1 85, edhe 3 88. Rufin e nxorre pa pjesë. Kjo është, kjo është në këtë do lëvizi, midis kësaj dhe kësaj. Në këndvështrimin tim nuk do jetë as kjo, as kjo, do jetë diçka këtu midis. Se diku do marrim, diku do lëm. Diku midis do jetë. Okej? Midis 78 dhe 88 lëviz Partia Socialiste këtë herë. Dakor? Edhe Bëre si maç. Mori një pulë atje, mori një pulë. Jo, Edhe edhe Merë të keqe. Në rregull? Kështu që unë po e firmos këtu. Memorandumin urdhë, tani Po dhe një film dhe unë. vazhdo hidhini firmat ju. Ne që kemi qenë 5 vetë. Shumë, vazhdo. Kush ka qenë unë? Ku të duash jam këtu? Aty poshtë bufit. be. Atje te bufi. Mos është më forca e grisë. Vërja dhemi, vërja, vërja, vërja. Ka bërë qesë. Ashtu. Dimo. Kemi qenë 5 veta kemi qenë. Do të numër tek, ë? Dhe shumë dhe Po qa më dhimuar tani do ta shpoj letrën në burë, se e kam e shpim Po qëllimisht i dhimë këtë. Mos ta ka në një inat. Po e kam me, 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 me Turielë burë. I do ta shpuar letrën. Firmos edhe ti këtë. Do e firmos vetë Ka qenë kryetar, po Po ka që qenë. hajde pak, po Ishte patjetër. Ë? E bëri vrim, mo. E bëri vrim në marë. E bëri vrim. Kuç. Qa 5, 25, 5. Po sa u bë? 5, 25, numri 5. Në rregull jemi. Ha? Po sa u bë? Tu jemi. Tu jemi. Tani, tani, jo.